Zoti, po. E para, ka pas një shkarje të qëllimshme nga diplomatët evropian në raport me letrën e presidentit amerikan. Dhe ajo është materializuar në dokumentin e marrëveshjes bazë në Bruxelles, i cili tashme e kemi të qartë, ka qenë produkti diplomatëve gjerman dhe francez, respektisht francez më shumë. E që bazoj në një dokument historik mes dy Gjermanive, Gjermanisë perendimore, federale dhe Gjermanisë lindore. Për çka edhe qeveria për... po do të kena me zbatu? Po. Vetë që ka është mës me arru. Dhe në atë dokument është shmangur pikrisht esenca e letrës së Bidenit që ka të bëj me njohje reciproke në fund. Kush e ka shmangur? Diplomatët francezë dhe gjerman. A e kuni obligu me pranu në rasate e kanë shmonë? Dhe ju e dini që ka qenë... Pro, a e kuni obligu me pranu nëse ata e kanë shmonë? Që ka që të të përgjigjë? Komplet opinioni këtu dhe ju si studio edhe gjitha studio tjera e patën bë bauk qështjen e pranimit respektisht jo, sidomos të aneksin në orë, se do të ndale dili në rase nuk pranohet e tjere tjere dhe qëfar ndodhi kursi që ju pregatit e kena obligu për i studiove televizive se kemi obligu pranoje që tash pitham edhe diçka tjetër nuk e shabon jo e po kthejem të dokumentit cilin Lirimi e tha unë e kam publikuar edhe në faqen institutit tim me qëllim sepse janë edhe, edhe analiza e parë dhe dyta janë ndër më të mirat që janë publikuar në Prishtinë. I ka buar për Hasani edhe për dhe, tipa, edhe, edhe për Hasani ka butuar, është pajtohem. Dhe qëfar ka ndodhë? Kursi që i është pregaditur Kosovës nga diplomatët përendimor, konkretisht dyshja Borel Lajçak, në të cilin, në cilin do duhej të binte Kosova, në fakt kanë rata vetë dhe Serbia. Pse? Sepse katër pikat e para i garantojnë Kosovës njohje de facto që do të shpinte pastaj pashmangshëm, si që thonë edhe jashtëzakonisht shumë studiues në Beograd, që do të shpinte pashmangshëm drejt njohjes në fund të procesit, cilën tashmë po e përsërisin diplomatët amerikanë jo rastisht edhe në Vjenë, në takimin e rëndësishëm. Që kjo ka qenë kurtha Kosovës, që me një Serbia? Kurth ku ka nëra vetë diplomatët, sepse ata kanë qenë të bindur që kurti nuk do të pranon të një marveshje të tilë, dhe sigurisht që sankcionet vërtet do të ishin të mëdha, dhe shumë që ka do të dojnë në dryshe, dhe qëfar do të dojnë më shumë. Gjitha... Që janë të thonë, jo, janë të thonë që diplomat për endimon kanë qenë të bindur që kurti nuk e pranon. Dyshja... Po, qëta, po, qëta, dyshja kanë qenë bindur që kurti nuk e pranon në marveshën në të cilën Serbia një e Kosovën. Jo, ja, mos bësha ka. Ata, ja përshin kanë kurti në sensi, mos e bërshurit, se prejte e pres ma shumë analizë. Ma serioze pres prejte e me qenë. Por, apo, se aludime të bëni pak ma serioze. Katër pikat e parat, marveshës janë ekskluzivisht në dobit Kosovës. Absolutisht, po. Dhe po të ndodhnin që ato të respektoheshin nga Serbia, dhe ne e shmangim qëllimisht letrën e Bërnabicit, cilën e dërgon në dhjetor në madje një adresë këtë papesha atje, po Bashkimit Evropian, dhe në cilën e thekson se heqdor nga kjo pik, kjo pik, kjo pik, për çka tash e legjitimon insistimin e palës kosovare që të nënshkruhet marveshja dhe të bëhet më serioze. Pra, nuk kemi të bëjmë këtu vetëm me një palë që merë, po edhe pala tjetër do të duhet të merte, dhe mos të pengohej Kosova në pranimin në Këshillin e Evropës. E sheh në kursin e Serbisë ka në ratash edhe diplomatët, edhe O'Brien, edhe Borel, edhe Lajçak, edhe ata që e penguan Kosovën në Këshillin e Evropës. Pse? Sepse marrëveshja e Brukselit garantonte se nuk do të pengoj Serbia Kosovën në integrimet në organizatën ndryshme ndërkombëtare integrime, ma dje dhe në organizatën e OKB-s. Shka garantuar 2013-ës. Shiko, tash, në fakt, ti a plëtsosh ti teket Vučićit dhe ta pengosh
Kosovën në Këshillin e Evropës. Ky është gabim strategjik, të cilin tashmë po e theksojnë studiuesit perëndimor, që do të duhet korrigjohej diplomacia amerikane dhe evropiane. Dhe tashmë kursin që bjen ti dhe Ermali, ky Ermali, Ermali zbjerë për kurta. Lirimi, është ky, të cilin sot një kolegi yni, duhet ja përmendë emrin, Donik Sallova, e ka thënë në një ligjërues i shkencave politike në një prej kolegjeve tona, e thotë kështu, me një titull Gazetari Ndërkombëtar i Kosovës. Gazetari Ndërkombëtar i Kosovës. Ne na bën hall problemi se a do të na pëlqejnë shkrimet tona, fjalimet tona, diskursin tonë, diplomatet e ndryshëm, dhe në rast se përputhet kritika e diplomatëve amerikanë me çortimet ose perëndimore të tjera, me çortimet e Beogradit, atëherë çenka në rregull, sepse në një mënyrë ose në tjetër, ky çortim i aleatëve tanë do të duhet konsideruar se është i dobishëm për neve e i dëmshëm për Serbinë. Por nuk po rezulton kështu. E para,